Mirëmbrëma, unë jam Irila Milori, do t'jemi së bashku gjatë 2 orëve informative në vazhdim. Nisim me zhvillimet kryesore të ditës. Nga jona e ardhshme, vetëm 6 qytete përfshirë këtu edhe Tiranë do t'jenë zonë kuqe dhe do të vazhdojnë në të njëjtin regjim të fashave orare, siç ka qenë. Kryeministri Edi Rama njoftoi se gjithë pjesa tjetër e vendit do të jetë zonë gjelbër dhe lëvizja do të jetë e lirë deri në orën 21. Shifrat e personave të infektuar me COVID-19 ditët e fundit kanë qenë të pakta, por për qeverin 6 qytete përfshirë dhe kryeqytetin, nuk do të dalin nga vet izolimi dhe kufizimi i fashës orare 9:30 me 17:30. Shkodra, Kurbini, Kruja, Durrësi, Tirana dhe Fieri do të mbeten zona të kuqe dhe për javën ardhshme, për aq kohë sa aty ka ende persona aktiv dhe raste të reja me COVID-19. Kur kriza ekonomike që po pason pandeminë po shfaqet dita ditës, qeveria ka vendosur që zemra ekonomike e vendit të vazhdojë të ketë kufizime të njëjta si më parë. Kryeministri Rama njoftoi se me përjashtim të këtyre 6 qyteteve, e gjithë pjesa tjetër e vendit do të jetë zonë gjelbërt dhe qarkullimi ndër qytetas me automjet privat brenda gjithë kësaj pjese do të jetë i lirë. Madje në këto qytete do të ketë edhe një regjim me fashë më të zgjatur orare që shkon deri në orën 21. I vetmi kufizim në zonat e gjelbërta do të jetë ndalimi i grumbullimit të më shumë se 5 personave në të njëjtin vend. Kryeministri njoftoi se pavarësisht se do të jenë zonat e gjelbërta, Shkodra, Kurbini, Kruja, Durrësi, Tirana dhe Fieri nuk do të mund të organizojnë dhe zhvillojnë aktivitete kulturore dhe sportive dhe nuk do të kenë transport publik e nuk do të hapin edhe për këtë javë baret dhe restorantet. Kufizimi i kryeministrit për aktivitetet sportive i dha përgjigje edhe një kërkesë të Federatës Shqiptare të Futbollit për të rikthyer aktivitetet sportive. Tashmë një grup mjekësh i mandatuar nga FSHF do t'ulet në tryezë me Ministrinë e Shëndetësisë për të përcaktuar modalitetet e për të gjetur rrugën drejt rifillimit të futbollit. Por kufizimet do të prekin edhe një prej sektorëve më të rëndësishëm në vend, turizmin. Vlora dhe Saranda tashmë janë zona të gjelbërta, por Durrësi, Shkodra dhe Tirana do të vijojnë të jenë në izolim. Përmes një letre të hapur operatorët turistik i kërkuan kryeministrit të heqë barrierat dhe të lejojë çeljen e sezonit turistik. Operatorët i kanë kujtuar qeverisë se kërkesa nuk është një kapriço e tyre, por një nevojë e bazuar edhe në eksperiencat e Greqisë dhe Malit të Zi, të cilat i kanë hapur plazhet që nga fillimi i muajit maj. Edhe kjo fundjavë do të jetë me kufizime dhe fasha orare në të gjithë vendin. Lejen për të dalë dhe për të shijuar fundjavën do ta kenë pensionistët deri në orën 9:30 të mëngjesit dhe prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç deri në orën 17:30. Më pas, të gjithë do të vetizolohen në shtëpi. Nëse shifrat e raportuara nga Komiteti i Ekspertëve për përhapjen e Covidit do të jenë optimiste, kjo parashikohet të jetë fundjava e fundit në ndiktatin e izolimit për shqiptarët. Ministri i Arsimit Besa Shaheni tërhiqe duke vendosur të shtyjë pafat zgjedhjet për drejtuesit të rinj të universiteteve publike. Ky qëndrim erdhi pas presioneve nga disa rektor, dekan e student. Ministria e Arsimit shtyu pafat datën e zgjedhjeve për drejtuesit e rinj në universitetet publike. Argumenti është gjendja e fatkeqësisë natyrore e shkaktuar nga pandemia e Covid. Më 26 mars, vetëm 2 ditë pasi qeveria shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore, ministria Shaheni shpalli 12 qershorin si datë të hapjes së garës universitare. Ajo firmosi këtë datë ndërsa la në vullnetin e studentëve rikthimin në auditore, duke lënë kështu një hapësirë dyshimi se zgjedhje do të zhvilloheshin pa praninë plotë të rinjve. Ky vendim shkaktoi reagim të fort publik. Në universitete u prit me kritika nga një pjesë e rektorve, dekanëve dhe pedagogëve. Disa të tjerë heshtën nga ideja se ju digjeshin mundësitë për mbajtjen e detyrës dhe të tjerë kandiduan, siç ishte kreu i Fakultetit të Drejtësisë, Artan Hoxha. Në këtë klim kaotike dhe presioni, këtë të premte, ministra u tërhoq dhe shtyu zgjedhjet. Data e zgjedhjeve për organe drejtuese të institucioneve të arsimit të lartë shtyhet deri në një moment të dytë, kur të sigurohet pjesëmarrje më gjithëpërfshirëse e studentëve. Procesi përgatitor i zgjedhjeve duhet të vazhdojë në mënyrë që institucionet e arsimit të lartë të jenë gati të fillojnë fushatën zgjedhore, me njëherë pas shpalljes së datës. Pas këtij urdhri, reagoi rektori i Universitetit të Tiranës, Mynyr Koni. Ai u shpreh se autoritetet e arsimit të lartë do të vijojnë me njëherë përgatitjen e zgjedhjeve, me qëllim zhvillimin e tyre si pas ligjit dhe rregullores. Pak ditë më parë, rektori Koni shkarkoi nga detyra pedagogen Majlinda Keta,
kryetare e Komisionit të zgjedhjeve dhe 4 pedagog të tjerë. Si pas konit, në kundërshtim me aktet normative gjatë situatës së pandemis, zonja Keta ka nxjerr urdhrin për garën universitet. Të shkarkuarit thanë se firma e rektorit nuk ka vlerë juridike, ndërkohë më herët ekspert të ligjit vlerësuan se hapja e garës universitare është e palishme, pasi bie në kundërshtim me rregulloren për zgjedhjet në Universitetin e Tiranës për shkak se mandati i Komisionit Institucional të zgjedhjeve i ngritur në 2016-ën ka skaduar dhe Senati duhet të kishte ngritur një komision të ri. Presidenti Ilir Meta e konsideron një vendim të arsyeshëm dhe të pritshëm shtyrjen e zgjedhjeve në universitete, ndërkohë kreu i shtetit komenton edhe çështjen Ardian Durrani, duke thënë se tashmë ajo është një çështje që i përket Këshillit të Lartë Gjyqësor. Vendimi i Ministrisë Arsimit për të shtyrë zgjedhjet për drejtuesit EJL-ve u përshëndet nga presidenti Ilir Meta. Ai e quajti atë vendim të arsyeshëm dhe një mundësi që në një moment të mëvonshëm të bëhen zgjedhje gjithëpërfshirëse. Unë mendoj që është një vendim i arsyeshëm edhe besoj se ishte i pritshëm, sepse në një periudhë të vendosur nga parlamenti si të fatkeqësisë natyrore, sigurisht që ishte jo e mundur për të patur zgjedhje tërësisht përfshirëse. Gazetarët pyetën presidentin dhe për vendimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor për t'i marrë një opinion e Uraliusit dhe Obdatit për qëndrimin ose jo në detyrë në gjykatën e lartë të Ardian Dvoranit. Është një përgjegjësi që i mbetet vetëm KLG-s edhe askujt tjetër. Këto deklarata presidenti i bëri ndërsa ishte tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja për të dhuruar gjak në këtë 8 maj të ditës ndërkombëtare të Talasemis. Saktësisht 2 muaj pas konfirmimit të rastit të parë me koronavirus në vendin tonë, numri i të infektuarve ka shkuar në 850 persona, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 raste të tjera. 8 pacient me koronavirus kanë lënë spitalin 24 orë të fundit, ndërsa gjendja shëndetësore e 2 të tjerëve është përmirësuar dhe nga terapia intensive janë zhvendosur në pavion. Kjo si pas të dhënave të publikuara nga Ministria e Shëndetësisë, e cila në përditësimin e situatës për COVID-19, bëri të ditur se në spitalin infektiv dhe në Shefqet Ndroqin në Tiranë, po trajtohen 30 infektuar nga 38 që ishin një ditë më parë. 5 prej tyre ndodhen në reanimacion nga 7 që ishin dje. Ndërkohë 24 orët e fundit, 8 persona në 5 qytete kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. 3 prej tyre janë në Tiranë, 2 në Kruj dhe 1 në Shkodër, Fier e Kamzë. 2 muaj nga zbulimi i rastit të parë me koronavirus në Shqipëri, numri total i të prekurve me SARS-CoV-2 ka shkuar në 850 persona, nga 10.024 të dyshuar që janë nështruar testimit. 620 prej të prekurve janë shëruar ndërsa 31 të infektuar kanë humbur jetën. Aktualisht 199 persona në 12 qytete janë të infektuar aktiv. Në vend të parë për numrin e të prekurve që ndron Tirana, ndiqet nga Kruja dhe Shkodra. Të premten gjithashtu, Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se në laboratorin e mikrobiologjisë në QSUT po vijojnë testet serologjike. Deri tani janë testuar 440 mjek, infermier dhe pacientë konfirmuar me koronavirus dhe niveli pozitivitetit të përgjithshëm ka rezultuar në 11.2%. Në një fazë të dytë, Ministria thot se do të zgjeroj testimin në popullat për të parë përqindjen e qytetarve që kanë kaluar koronavirusin. I prekuri me koronavirus në Fier është një farmacist në qytet, ai dyshohet se ka infektuar shumë persona të tjerë gjatë kohës që ka ushtruar aktivitetin. ABC News mëson se farmacisti është infektuar nga një kliente, pikërisht gruaja shtatzën, e konfirmuar disa ditë më parë me COVID-19. Vatra më e re në Fier është pikërisht këtu, në një nga lagjet më të vjetra dhe të popullura të qytetit. Në zinxhirin e kontakteve të personave të konfirmuar me COVID-19, disa ditë më parë, rezulton edhe një farmacist, nga i cili gjithashtu pritet të ketë një numër të lartë personash të kontaktuar edhe të rrezikuar për të prekur nga COVID-19.
Në mbrëmje, farmacisti ka shfaqur temperaturë dhe probleme me frymarrjen. Duke i njohur simptomat e këtij virusi, ai ka njoftuar 127-ën. Pas kryerjes së testit, ai u njoh me përgjigjen pozitive. Gjendja shëndetësore farmacistit nuk paraqitet e mirë, por për momentin është karantinuar në banesë. Farmacia e të infektuarit është një nga më të mëdhat e më të njohurat në Fier, dhe ndodhet në lagjen Lirigero. Kjo farmaci është një rrezik potencial i përhapjes së koronavirusit. Pasi shumë qytetar kanë blerë medikamente ditët e fundit. Dyshohet se në këtë farmaci ka blerë ilaçe gruaja shtatzën e konfirmuar me COVID në datën 6 maj, dhe ajo mendohet se ka infektuar të konfirmuarin e së premtes. Kjo e fundit ka shfaqur temperaturë dhe probleme me frymarrjen pas kthimit nga Tirana, pasi kishte vizituar familjarët e prekur më herët me COVID. Ndërkohë shtatzëna po merr mjekimin në spitalin COVID-1 në kryeqytet. Gruaja infektoi djalin 2 vjeçar dhe vjerën. Këta të fundit ndodhen të izoluar në banesë. ISHP po gjurmon kontaktet e farmacistit dhe gruas Fazan. Profesionalizmi mjekëve të Spitalit Amerikan Trend Tiranë është pasqyruar edhe në mediat serbe. Gazeta më e madhe serbi Blitz i ka kushtuar një shkrim trajtimit të një 63 vjeçare, e cila psoi goditje në tru. Më herët në Spitalin Amerikan janë trajtuar me sukses dhe pacient grek, ukrainas dhe francez. Jelena, mjekja anesteziste serbe në pension dhe bashkëshorti i saj po pushoni në Sarand, rreth një muaj më parë. Gjithçka po shkonte mirë deri më 15 prill, kur 63 vjeçaria pësoi një goditje të fortë në tru. Shqipëria ndodhej në izolim në kushtet e pandemisë të koronavirusit dhe marrja e një ndihme të specializuar ishte e vështirë, aq më tepër për një çift të huajsh. Megjithkëtë, mjekët e Spitalit Amerikan 3 në Tiranë i erdhën në ndihmë shpejtësi 63 vjeçares. Ngjarja u publikua në gazetën më të madhe serbe. Ja çfarë thot për Blitz. Ana, vajza e çiftit serb. Mami u transportua me autoambulancë në Tiranë në Spitalin Amerikan 3. Të nesërmen ajo ju nënshtrua një procedurë që izoloi atë pjesë të enës së gjakut dhe parandaloi gjakderdhjen e mëtejshme në tru. Mjekët janë jashtëzakonisht profesionistë dhe mbi të gjitha njerëz të mirë. Kujdesi që ata japin është i shkëlqyeshëm në çdo kuptim. Duke pasur parasysh se në Shqipëri janë vendosur masa rigoroze për të luftuar koronavirusin, babi nuk mundi të sistemohet diku. Spitali i mundsoi një dhomë ku ai qëndroi gjatë gjithë kësaj kohe. Megjithëse ai nuk kërkon asgjë, ata shpesh e pyesin nëse ka nevojë për diçka dhe i kujtojnë që janë atje. Tashmë gjendja shëndetësore e Jelenës është më e mirë dhe bashkëshorti i saj na tregon se do të nisen drejt Serbisë. Ajo shpenzoi 3 javë tashmë këtu në spital dhe gjendja e saj është stabile. Tashmë ne jemi në fazën që presim të vijë ambulanca nga Beogradi për ta transferuar dhe unë dua të falenderoj gjithë ekipin mjekësor për trajtimin profesional të gjithë stafin për mikpritjen që na bëri. Mjeku anestezist reanimator në Spitalin Amerikan 3, Rudin Domi, na tregon se suksesi në trajtimin e këtij rasti u arrit falë ndërhyrjes në kohë dhe bashkëpunimit mes një grupi specialistësh. Pas certifikimit dhe vendosjes së diagnozës u kry procedura që është embolizim i një aneurizme intrakraniale. Procedura shkoi pa probleme, kujdesi ishte maksimal, bazuar në të dhënat më të fundit të literaturës dhe në linjëzuesit e shoqatave ndërkombëtare dhe situata aktuale është stabil. Dhe sigurisht ka rikuperu në mënyrë të ndjeshme edhe funksionet që i mungonin në momentin e ardhjes në spital. Transferimi në qendër të specializuar, ku kryen këto procedura brenda një kohe të caktuar, është jetë shpëtuese dhe është pa aq e rëndësishme sa ofrimi dhe kryerja e kësaj procedure. Prej një viti në Spitalin Amerikan po funksionon qendra e strokut, ku një zinxhir i organizuar mjekësh ofrojnë ndihmë për pacientin pa humbur kohë, nga vendi ku ai ndodhet, në sallën e operacionit apo në terapinë intensive. Bizneset në plazhin e Svërnetësit po përballen me shumë vështirësi për sa i përket përgatitjeve të sezonit turistik, ata thonë se ende nuk janë qartë për masat që ka marrë Ministria e Turizmit. Plazhi i Svërnetësit duhet të ishte gati për të pritur pushuesit e parë, por pandemia ka ndikuar në nisjen e përgatitjeve për sezonin turistik.
jemi në fillim të muajit maj, jemi i dha të përgatitjet, ende nuk kanë startuar, ndërkohë që bizneset parashikojnë që të kenë një turizëm disime të ulët me krahasuar me vitet e kaluara, ndërsa shpresojnë që të jenë të paktën në 40 apo 50% të turistëve me vitin 2019 apo vitin 2018. Bizneset nuk janë të qartë për udhëzimet që duhet të japë Ministria e Turizmit. Do të ketë vërtet plazh, por nëse do na shtrëngojnë me ato masat, me xhama pa xhama, me rrethime që në 10 metra katrore të ketë vetëm 4 njerëz, pra 4 pushues ose 4 plazhistë, ti qojmë, kjo do ishte në kufitet të pamundurës për të bërë plazh ose për të barbëlluar ne. Rreshtua çdo gjë është gati pothuajse, ne presim vetëm direktivat të na vinë në formë zyrtarisht në anën e qeverisë. Ne vazhdojmë atë sistemin që kishim, më thënë me largësime 4 metra larë njëra tjetërës, edhe tryezat gjithmonë duke ruajtur distancat. Përgjatë bregdetit kanë ardhur pushuesit e parë, të pak në numër, ata shpresojnë në përmirësimin e situatës nga Covid. Ne kemi 2 muaj që pothuajse kemi ndejt më shumë brenda se sa kemi dalë. Tani që kanë filluar i kanë liruar nga i qikë dhe në na përqen dalim. Ka marrë të bëja të karantinën 2 muaj që ishe kjo i bërë në shpitime, ku në Vlorë që kam shpinë Tiranë, ku në Tiranë, kam dhe në Vlorë. Këtë dalë në Zvënet, sot si duke Zvënet? Dalë Zotit. Një mrekulli, një bekim i Zotit. I gjendur 3 kilometra larg qytetit të Florës, Zvërnici është i përshtatshëm edhe për turizëm familjar. Në fakt, të gjitha brigjet e Florës ofrojnë për pushuesit një sër destinacionesh turistike. 150 punonjës të një fasoneri në Kuçov për të dytën ditëradhë se protestuan përpara drejtorisë së tatimeve në Berat për pagën e luftës. Disa prej tyre përshkruan me këmbë rrugën nga Kuçova për në Berat. Ata u ndaluan nga policia pranurës vajgurore, ndërsa dy prej tyre u shoqëruan në komisariat. Pas shumë debateve me efektivët e policisë, punonjësit e fasonerisë u drejtuan zyrës së tatimeve ku kërkuan shpjegime pse nuk kanë marrë pagën e luftës. Burime nga ndërmarja bën të ditur se punojësve u shmohuar paga e luftës pasi formulari për largimin nga puna është dorësuar pas datës 10 prill. Ndërkohë punojësit paralajmëruan se do të futen në grevurie nëse nuk do të marrin pagën e luftës. Shtatëm djetë familje të lagjes Subash në krye protestojnë kundër prishjes së banesave. Të tyra ata thonë se plani qeveris për ndërtimin e godinave të dëmtuar nga tërmeti ka prekur edhe banesat e tyre që janë gjëndjet mirë. Dy nga këto objekte kanë statusin e monumentit të kulturës. Lagja Subash, një nga më të vjetrat në krye me ndërtesa shekullore dhe disa prej tyre të shpallura monument kulture, rezikon të humbë identitetin. Qeveria dhe bashkia e këtij qyteti kanë vendosur që përmes një plani për rikonstruksionin e kësaj lagjeje, të shemben dhe disa nga këto banesa, duke pretenduar se një pjesë e tyre janë të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Për këtë arsye banorët janë ngritur në protest pasi informacionin e morën në 29 prill nga një diskutim në rrjetet sociale të zyrtarëve qendror dhe lokal. Ata nuk janë dakord që këto monumente kulture të prishen. Ministri i Shqipërisë ka paraqitur në video në Facebook-un e tij një diskutim duke treguar që do bëhet rindërtimi në krye dhe duke treguar zonat. Kemi parë edhe vumre që aty duke që ishin përfshira shtëpitë tona, shtëpitë e Subashëve. Kanë shkuar, takojnë sekretarin e përgjithshëm, sekretarin e bashkisë nuk e gjejmë atij. Në fillim u kanë thënë banorëve që nuk është këtu. Më mbrava kemi hyrë në përzyra, e kemi gjetur aty dhe kemi kërkuar takim, jemi futur, ai ka deklaruar që po shtëpitë e Subashëve janë në projekt për të prishur. Është lagje shëgullore, që këto është porta madhe që kina pasunë gjithë komplet. Ky mua është shëgullor, bi 400 vjetë, 500 vjetë, që ky ullinjë është konë në Skënderbeut. Ne do vendosim me lanë shpirtin. U desha e ballit. Dy shtëpi që mbrohen nga shteti, nga UNESCO, e kupto, janë monument kulture. Miqoni Haberidit thoni që gjitha shtëpit ishin shtëpi muze. Viti shoh pele, a janë muze apo janë shtëpia qerpiqi si Tiranës. Më tej banorët kanë treguar për mediat se nga tërmeti shtëpitë e tyre nuk kanë pësuar dëme të mëdha që të justifikohet prishja e plotë e tyre. Ja, ra tërmetin e na kam sur plasaritje, kjo pjesë këto, shumaja në qikë. Në këto banesa jetojnë 17 familje autoktone krutane.
10 ish antarë të gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë janë vënën hetim, ata janë akuzuar nga avokati Fran Dashi për mashtrim, për fshehje të pasurisë, mospagim të taksave apo edhe shpërdorim detyre. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nis hetimin për 10 ish gjyqtarë të gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese, që u shkarkuan nga vetingu për fshehje dhe mos deklarim pasurie. Hetimi ndaj tyre erdhi pa kohë pas kallëzimit që bëri avokati Fran Dashi për 20 ish gjyqtarë dhe ish prokuror nga qarqe të ndryshme e që u shkarkuan nga KPK. Avokati i akuzonte ish funksionarët e lartë të drejtësisë për fshehje pasurie, shpërdorim detyre dhe korrupsion. Zyrtarisht, SPAK deklaron se ky institucion po heton vetëm 10 ish gjyqtarë të gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese, ndërsa 10 ish funksionarët e tjerë të drejtësisë u janë dërguar për kompetencë e vlerësim prokurorëve në Tiranë, Durrës e në Elbasan. Gjykata e posaçme kalon për gjykim një pjesë të dosjes 39 mes të cilëve të arrestuar janë dhe pjesëtar të grupit Avdylaj nga Shijaku. Vendimi është marrë ditën e sotme nga gjyqtarja Irena Gjoka, e cila një muaj më parë po këtë dosje e ktheu në prokurori për hetime të mëtejshme. Në total të pandehur janë marrë 25 persona mes të cilëve edhe vëllezrit Astrid Daltin Avdylaj nga Shijaku. Ata akuzojnë për trafik droge dhe grup të strukturuar kriminal. Operacioni Volvo 4, kura në pranga pjestar të grupit Avdylaj, u zhvillua në tetor të vitit 2018 pas sekuestrimit të laboratorit të drogës në Branog të Hasit. Policia e kryeqytetit ka prangosur një 34 vjeçar teksa po kryente grabitjen e radhës. Në vitin 2007 ai qelloi me armë në drejtim të banesës së një oficeri policie. Policia e Tiranës vënë pranga 34 vjeçarin Edison Canaj, i cilësuar si person me precedent të theksuar kriminal dhe së fundmi i shpallur në kërkim për vjedhje me dhunë në momentin që po tentonte të vidhte pikërisht këtë motomjet. Edison Canaj ka qenë i dënuar për veprat penale, vjedhja, heqja e palishme e lirisë, vjedhje me dhunë, plagosje e lehtë me dashje si dhe armbajtje pa leje. Muajt e fundit, gjykata kishte caktuar për të masën e sigurisë arrest me burg, si autori vjedhjeve të disa mjeteve në zonën e kombinatit dhe Yzberishtit. Emri i tij është lakuar edhe në 2007 nga policia e Tiranës. Edison Canaj u kap nga blute e kryeqytetit, si person i dyshuar që kishte qelluar me armë zjarri në murin e shtëpisë së një oficeri policie në kombinat. Sipas policisë në atë kohë, shkak ishte fakti se oficeri kishte shoqëruar në komisariat shokun e Edison Camajt. Edhe pse fillimisht Camaj u dënua me 5 vite burg, gjykata e faktit i dha atij pafajsinë.